Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Aleksandër Shishakovski dhe antarët Violeta Duma dhe Igor Milev i dorëzohen dorëheqjet e tyre. Informacioni në bisedë telefonike për televizionin 21 konfirmoi Duma, e cila theksoi se dorëheqjet janë dorëzuar për arsye personale, këtë mëngjes në arkivin e kuvendit. Këto vendime pasojnë pas presionit të opinionit publik se antarët e KSZ-s kanë marrë 4 paga si bonuse pas përfundimit të zgjedhjeve lokale. Edhe pse në seancë jashtëzakonshme vendosën t'i donojnë kompensimet e tyre, kjo gjë nuk u dha fund kritikave dhe opinioni publik kërkoi dorëheqje nga antarët aktual të KSZ-s. Kryeministri Zoran Zaev e përshëndeti vendimin që t'i kthejnë parat, por theksoi se ata edhe krahas periudhës së vështirë në të cilën gjendet shteti ynë, e kanë kryer punën e tyre në mënyrë profesionale. Vendimin që e sollën e disë është sipas ligjit, por nuk është morale dhe etike, prandaj sot e përshëndes aktin e tyre për t'i kthyer parat në buxhetin e shtetit dhe njëkohësisht mbajtën përgjegjësi personale për shkak të kritikave të opinionit publik dhe për shkak të përgjegjësisë para së cilës u gjetën. Komentim të shkurtër në lidhje me këtë dha edhe kryetari i BD-s Ali Ahmeti, i cili tha se askush nuk mund të jetë mbi ligjin. Para të ka organet të drejtësisë, gjithçka që është vepruar në kundërshtim me ligjin. Mbi ligjin askush nuk mund të jetë. Tani për tani nuk ka informacione nëse antarët e tjerë të formacionit aktual të komisionit të kanë ndjekur shembullin e Qiçakovskit, Dumas dhe Milevit. Edhe pse tentuam të kontaktojmë Silvana Bonevën, Sasho Sërçevin, Recep Prekopucën dhe Supia Kubin, nuk arritëm të mësojmë më shumë informacione. Në seancën e jashtëzakonshme e pesta për këtë muaj, kryetari Qiçakovski theksoi se do t'i donojë bonuset e tij në Polio Plus. Gjatë ditëve në vijim do t'i shqyrtoj mundësi juridike, kompensimet e cilat i kam marrë do t'i kthej në buxhet. Në qoftë se nuk ka mundësi të tilla juridike, atëherë do t'i donoj. Burime nga Komisioni për Televizionin 21 thonë se antarët e KSZ-s edhe sot kanë qenë në punë. Duma dhe Milev hynë në KSZ me propozim të LSDM-s, Boneva dhe Sërcev me propozim të VMRO-DPMNE-s, Jakubi nga BDI-ja, Ermir Asani me propozim të BES-s, ndërsa Qishakovski, Prokopuca dhe Urumov hynë si ekspert të pavarur. Tani sipas procedurës së kuvendit, dorëheqjet duhet të kalojnë në seancë të komisionit për zgjedhje dhe emërime dhe pastaj për të njëjtat duhet të votohet në seancë plenare.